Gabim ke bo. Po nëse ai më ka pa mua, I ka ba, jo. Nuk e di, kështu thot, kështu thot koment. Po nëse më ka ba ai mua, çka ka çka i bie me Jo, vëlla? mërë sa primer tori, kjo që është me bë denoncim. Na qeta, falo na qeta ta Mos bë Ja, ja, denoncim. ja tash le, jo, Gucin, E tu nali. Gucin, ja, ja, se Gucin e du fort. unë. Po, ti të kush, po, sa tu- E, të lutem, ata thamë që ata komentoj Hajde, çka Gucci, të të vi Gucci, jo, jo, të vi Gucci, po mirë. kush ta koment kush ta komentoj çka gjë, ai jo. Po. Thuj ta shi rracën se të kom lanë edhe më ke Jo, marrë jo, jo, shtetin mos ke e shaj fut më. këtu, A more vesh Mos e pi shaj dhe rob. këtu. Po, bravo, se- Se ta shi rracën e këtë çka ke tjerë aty mrena ti shi, pi dhe robsh. Qifsha rracën s'pihun muti, se hala ta kom emrin letra, qifsha fisin. Pi dhe motre. Ta shi atë motër si e ke, ta shi edhe grupin byth, pi dhe robsh. Si jam pi dhe robsh, unë si nga vjeti nga pi dhe i motrës ta, të djalë mërturi, ta shifsha rracën. Se ta kom lënë, ta kom lënë, kom lënë si shumë, pi dhe në robëve edhe kur ja kom shit fletën shqiptarëve na qeta, më kanë arrestuar prap policia si ja kom shit emrin për smion, rob shimit mutit. Vlla, mu më ka përmen një natë në live, thash, pa më thënë asistent, thash, pra ta i pos dur të nxjerrë se se ka bojë qatë. Do t'ja shi, ja kom hala emrin në letër të shtëpia Buzëqirit. Po kur ja kom nxjerr në live pra 10.000 shqiptarëve, po këta shqiptarë si e besojnë janë pjedhropsha si ai, rob shima muti janë gjysa. T'ja u shi rracën nga i pari të i fundit, sa do të koshin, 5000 koshin. Pjedhropsha muti, rob shima. Se më pat plotsu dozën, më pat plas mrena në burg. Fis shiri mutit. E ja kom hala emrin me emrin mbi emër e kom rob shimin. Viktim kari. E të kam një, 2, 3, unë të lam për budallere, se mos u mundo me rrejt, me rrejt 3-4 mijë, 3-4 mijë pjedhë ropsha si të njekun ty. Se unë jau shirë edhe fansave tu edhe ty. Pjedhë ropsha, të kom lënë si shumë, djali kesh. Mos e ka thua, o bandit me bëre, që me bëre, të shif sharap, se janë konë 12.000 shqiptar, E, ku më kanë arrestu ekspensat po shtëpisë tënde, E du SWAT një, police. Do bandit, do bandit, që të pak unë që. Kam qenë në live i natë me ta dhe më ka denoncu banditi. Dhe Po, thash, bro, si se kom gjutë Nalu, 2-3 nalu, nalu, nalu. I thash, s'ka shans. Po, më thamë, nxirri letrën, thash. Nxirri letrën. Të nxjerrën letrat. I ka marrë nxjerrë. mbarë ai, ai ka marrë mbarë i shan të tërë. Nuk e di ku do përfundoj ai, pa ai ka marrë mbarë Jo, dhe i ti shan ma të bet tërë. e, ka kohë. Ora për kokë, për, Nxirri ora për kokë, për kokë familjes më kanë arrestu dy herë, më ka arrestuar në parë, më ka shit prit me shtet, edhe kom ik, e kom lënë, e më ka shit prapë për herë së dyti sikur ja kom nxjerr emrin, sikur kom shit spiunin. Po se Se këtu na qeta të arrestojnë edhe e dikur e shet spiunin, të arrestojnë. Po Ka vlla, drejt. po, Bë denoncim dikur që unë i di mirë këta gjana. Po dhe pak të eni, no. Mos u shani, mos u shani, mos u mërzisni, mos u shani. Alda Nikoll, pse e shoh ti mër ped Alda Nikollën, pse e shoh? Mos u shani, qa keni, as a me Aldën, as me Serenën. Mos u merrni ju me punët e tyre. Për kokë familjes e na qeta, futun privat që dasho Broski edhe ti tregon Broski krejt letrat që ç'm ka Ma bën. qko. Këm nevojë më fut privat të vllazë. Unë i kam edhe që dash letrat o Broski, po thjesht du me i me fol shumë e s'kom hi se i kena mi probleme me policinë o vlla. Edhe shumë djali kesh se desh mi plotësoj letrat për burg. Edhe mu ka desh me shpenzu mi se 25.000 pound avokat për Gucin për me mos me më shumë burg. Ja për këtë natë. Për këtë kush në gjose të raja, Fabio, ka desh me më plas në burg o Broski. Janë kom tre veta, ka bon denoncim me nanën me motrën. Thanë atë natë në live, pa fol me ty, pa më thanë asistent, i kam thënë s'ka shans. I thash nëse ta ka bojë këtë gjë, thash, gjithë dokumentat, thash edhe Unë ja kom nxjerr ati dokumentat. A i ke pati si ja kom nxjerr para tonë shqiptarëve? Po po, arë që vllai. Ke di kam heq dorë. Mos u mërzisni, mos Gucci më ka mërzitur, një sekondë të flas pak unë, Gucci më ka mërzitur se rri dhe shan Kozaku, rri dhe shan familjen e Kozakut, i fola në live nuk merr vesh, vazhdon e shan akoma. Po ai ka gjetë Kozakun, se për Zotin, të merret në tjetë në njëri tjetër, t'i shash familjen, t'i shash fëmijën e pafajshëm, nuk e di se ç'a i bën. Po ka gjetë Kozakun, Kozaku aq e ka fuqin. Edhe pastaj ishte këtu në live pse e mbronti Kozakun. Pse e mbron ti Kozakun? Nuk e mbroj thash. Thjesht më vjen keq që ti pse duhet t'i përmendësh gruan dhe familjen e atij dhe fëmijën e pafajshëm i thash. Kaq. Thash keni gjetë Kozakun thash se të jetë ndonjë tjetër thash të merr peng s'di ku të çon thash po. Pa merak Gucci thash se. Vet, jo, vetëm për këtë më vjen inat, se unë me Gucci se s'e kam pas ndonjë gjë, kështu që. Thjesht më vjen inat pse duhet të shash familjen e tjetrit që s'ka bërë faj, s'të ka faj. Ase, ase do të do të do të vin do të vin do të vin dita që do takojnë ata tanë me njëri tjetrin atë kiçe, pa marak. Kozaku nuk e më sharë, Kozaku është djalë i mirë e bish. Kozaku është djalë i mirë dhe unë Normal që... Ato memet, edhe normale o zemra. Normale që atij nuk i vjen mirë, ty të vjen mirë për shembull të shaj tjetri gruan apo të shaj fëmijën? Është nusja shtatzënë drejt që të hajure. Po pra, vetë aty e shan, të ka bërë kështu, të ka bërë kështu, bën, po iko tani, s'bëhen ato muhabete o zemra, se ti thash, he gjetë Kozakun, thash se të jetë ndonjë tjetër, thash të merr peng, thash dhe s'di ku të gjindet adresa, më thash. A, psikopate, është më shumë, është s'mund me ndodhë, po mos u merrni me ta. Mirë që është ai s'mund me ndodhë, po janë edhe, edhe, edhe njerëzit s'mund me ndodhë që janë ikun. Po njerëzit janë në, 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 nuk din gja gja Njerëzit i përdorin të duan të burë. O, zemra njerëzit duan të shikojnë show. Me pas sy njerëzit tu e me Jo gjithë, një përqindje e vogël pra, që janë llafablancë, shumica s'komentojnë hiç, më. S'maj men ne t'i kem komentu në në. Nejse, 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 ti Fabio je më i madh edhe kur të futet në live, kur të futesh në live me të, Jo, jo, ti thuash. S'merrem me live hiç, jam fut sone, futa prej çunave, kom heq dorë, bon, Ti thuash, ti thuash një fjalë, ti thush Gucci. As edhe një fjalë. Gjë po. pak, a di, a di kur tham fjalën? Fjala ime, ka qenë Klevjer në vjen, Klevjer Ahmeti po e që ka thy, se mu s'ma thy dot kush fjalën, se po më thyve fjalën mu, më ke, më ke borxh. Kur ty është mes të në muhabeteve, që unë nuk hy më në të muhabeteve. Kam hy herë për mirë këtu e kam gjetë belan dhe nuk e di ku e ka fundin. Mos u mërzit, mos u mërzit, vetëm banditit tim mos i bjeri njëri në qafë, vetëm banditit tim, shpirtit tim mos i bjeri njëri në qafë, se është dashuria ime. Banditi mos u bë Është dashuria ime dhe mezi po pres që banditi të vinë në Shqipëri dhe ta takoj dhe ta puth te faqja dhe t'i them unë jam ajo kiçe që të kam marrë zemrën. E kupton ti tani çam, e kupton ti çam pret mu që në Shqipëni, o na çeta. Kështu që do ta puth te faqa dhe te gusha dhe do t'i them që unë jam ajo vajza që më ke xhan dhe të kam xhan. Kaq. Po Riko Fabio se ky nuk vjen po le se të vinte ky. Më rëfshi vesh. Futja edhe pak llapën te veshi. Normale, mos u merr me atë po se është gjë shumë intime. Unë tani nuk mund të tregoj gjërat e mia intime. Okej, okej. Edhe të Bando, kushe? Bando. E pas ka ndom, e pas ka ndom me në kitë që jam duket rëp. Nuk e di, nuk e di, por ti e di që unë të kam shumë xhan ty. Rëka e... Jo se e kam, e kam gju 2-3 herë, 2-3 herë e kam gju ka folje po me spionove, bandit me spionove atë motor shimin, se e kam lënë vetë qështu atë spion muti. A do t'i nxjerr letra që... A do një t'jau shes letra që tash me emër mbi emër ti? Gjë Musarine, mos rritu shajt në sytë tem, kam zemër. Po ti jo, ti janë ti lexo komente. Po ti user, po ti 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 ja lexove komentet o vlla, jo unë. Okej, e lexova se unë jam njeri ashtu jam realiste, ti di se si. O vlla, ra, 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 realist janë se i kam i kam shku me rrem, ka thirr X-Pensat, SWAT, policë më kanë arrestuar, më kanë më kanë akuzuar. Mirë, mirë, në rregull. Pa të më lexoj se unë s'e kam men dhe i lexoj, ja kupton, unë jam unë jam për vetin stresuar. Po për një se unë unë e, e se ja kam lënë 2-3 herë që shtu marrë se më vjen keq se ka ka probleme me ndot me mend ai me, me trunin. Ja më vjen keq me me shajt me ofendu. Ore, në sytë tem thash nuk thash gjë, thash prezencë teme, thash jo, nuk nuk thash. Nuk po e Po ja, po ja them edhe herë, po ja them edhe herë për të fundit që ati personi. Po vlla, ka qenë në Me kula tolë dhe s'merr gjë vesh. Po ja them edhe herë për të Po fundit. mirë, a din se dal keq, të shi ti. Kur ti Po ja jemi them edhe- përballë live bashk, ku ta fu- e fu- fut në Ora, ton bashk. po ja e them sa- edhe herë për të fundit. Po ja them edhe për të fundit. Për spihun, e din këtë Shqipënia se më ke fut mrena, e më ke marrë 48 orë në rajnë policisë. E din shumë mirë. Ka marrë, ka marrë, jo, mëse jam të të pa aty, thujt, ka marrë si burrat me të rraf, tek e tek. S'ki, s'ki pas byth me dalë jashtë, okej? Ora, në syt tem jo më burr, tash i lekët më bet lutem, Nuk syt ishte tem jo. Gucci, jam të thënë, Qështu si i kam shku Gucci, i kam shku dhe Mirit, për një Shqipëni kam i shku dhe dy tjere. Ditë nuk ishte Ora, në Gucci, syt tem jo, tash i ti, a, unë po të them syt tem ti prap. Po vlla, nuk ishte Edhe ai, mua. o vlla. Në syt tem lene tash i se unë e kam unë e kam shok, e kam e kam jam fut Po edhe ti tash ke dy net. faje, do që ti Edhe ke sot faje, doli që ke zot, dokument. tash i Ti ke Ona, faje. ona qeta, e di, e di ku ma problemi. Po tash i le, po, i keni, o djalë, tu jam sy, fute live. E di, ona qeta, e di, e di, Gja pak, fute t'ja thëmë sy, fute ta t'ja Po thëmë tu sy, jam fute. sy, pse pse ma Po vlla, fute. ishte adres falt, o vlla. Fute. Jo, jo, ishte Po, Gucci, ishte unë e kam adres unë e kam friend Gucci këtu. Fute thu janë sy, pse më pas shpinën. U bënë edhe ti si këto, vin këtu flasim me nënën teme, ti ti hajde ma thuj mua më Fute, shumë. fute këtu, fute Të këtu, më kap fute nënën teme, këtu. babën tem. Mos e Okej, fute këtu. Gabimi, mos e re. Fute, fute këtu në live. Kap nënë, kap babë, kap vëlla, kap ata, kap. Ore, fute pra o sëre, fute live, fute live. Po në rregull më. Fute live. Thuj ta çoj live-in, fute live. Ka nuk ka po ju e pa, ka rënë zhurmë. Thuj fute live. Nuk Ku ka, është Gucci? nuk ka so lek. Gucci ishte se unë ne e pam komentet tash i ti. Nuk ka so live kam Nuk llafi. ishte, po thon gjithë. Ishte në koment, jo live, ishte ke komentet e mia. Koment, Tha po, Seren, nuk tha, ishte ai. Seren, po po pas e ka det me thonë, ai sa i tash më doli zot mu ta natën sot. Ai më tha Seren, banditi tha e kam më ka badit. Në koment, që ta dish, dhe më Okej, tha. okej, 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 në pak. U se të nuk do të shikosh keq. Unë Në pak. futet live, 12 veta, 12.000 veta që kanë qenë live tu mjek, live çdo ditë. Ku janë ata 12.000 veta? o ti, o bandit, tash ti, po mi më mirë, ti thuje live, nuk ka puna me asha mas shpinë, mas shpinë dalim keq. Po shumë ja shaje, po. Është më vetë tyne. Mirë në rregull, O, vlla. fol tamam, ha mirë. Okej, në pak, të kom një, të kom një o vlla 2-3 herë si ke thonë o bandit, këmea me ma bërë s'ma bërë, okej? O vlla, më ke dën, më ke fut mrena në rajon policisë, ta dish ti, o Gucci më ke Po fut dyrë nuk mrena. është tu të ngjujt, o bandit, nuk është. Okej, t'ja tregoj publikut, o vlla se unë nuk kam shef me fol për njerëzit shumë. Me që ka fol veti pari. Më Kom kom marrë me ke dalë not para live. O na qeta, ka dalë not para live, ka shajt krejt çuna, o veç të vinë të rruga eme, bëj namin kthej. Kam qenë në rreth shtëpie, jam çuar në 6 mjesë, kam shkuar te dera e shtëpisë. Legenit e më ka thirr SWAT police. Ka lanë më kanë kap, më kanë marrë 48 orë. Pa për Më ka mos thirr shaj, po numrin. mirë mirë mos shaj, fole Më mos ka shaj. shaj vlla, s'm ka shaj vlla, më ka shpjegoj më me që e ka me që do me dita, mja mja. Okej, faleminderit. Ja, edhe që tash, edhe që tash 10 metra e kam letrën ku është emri i tij i shkruar, me emrin mbi emër që më ka denoncuar, kam çdo, e letrën nga shteti, me me vul shtetit. Okej, dakor. Anyway, e lash, e lash, e lash, ika. Një minutë. Mas dy ditësh, minutë, mas bën dy ti. ditësh, Mos i shku ke familja, mos i shku ke familja, si erdhën këto ke Ja, ja. familja jeme. ja, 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 nuk i më shku te familja, nuk i Ah. më shku te familja. Nuk i, Ah, më ka okej. thonë hajde te Po familja, ti ke det më me ka marrë thonë dhe policinë telefon, se më ka ke familja Gja jeme, pak, apo gja jo? pak o sëren, Te gja familja pak. Mundësisht, mundësisht kam qenë në këtë rrugës ti, e më ka thonë hajde te familja, i kom thonë nuk të vi te shtëpia nënës, zbrit hajde te parku. Më ka thonë ok, hajde te parku. I kam shku te parku, Te më ka familja thonë ka kam pas kap drejtë edhe shtëpi. kjo mira telefonit policisë. Jo, jo, te familja nuk i shkoj kërkujnë, ja, jo veç ja ati, kërkuj. Në rregull, mirë, nuk po themi gjë, po është të të Ja lumgur. kam qit emrin, ja kam qit emrin, më ka fut prap mrena. Thuj, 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 hajde thuj ke Serena këtu thuj. Ka thënë Serena, kërko Serena thuj. Kam me shajt Alda. Po më kush të ka ardhur te shtëpia ty e Seren? Qa ka, prapa ajo në për komente? Kush të ka ardhur në shtëpia? Prapa ajo në për komente, më. Po kush të ka ardhur në shtëpia ty si tha te shtëpia? O ti vajza, a ka mundësi prapë ti ke në për komente ti? Ik me vajza, a ike, a ike si majmune kum pe para. Tu më qesh mu, hik tash. Qa lyp? Erdhe ke nana ke baba jem, hec vajz. Hik Çaj të ka. atë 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 ka rala te shtëpia. Unë s'disha gja, më se unë isha këtu, unë isha në live me Gucci, më ku disha gja unë, oj ti. Ato ishin në dhoma tjetër, a ne, unë s'disha gja hiq. Unë s'disha gja si gja, veç kur dalë unë shoh. E qa, e, e spionove ti morë shtetin. Po qa shteti më unë isha live me hap, babi fikte atë, ka, dritat. Unë s'disha gja hiq, se kush ishte, jam i ka posh në kry, e vogël, unë s'e njofta hiq. Të kishte akë nana baba jem. Të fërë me nana baba jem. E qa bane ti? Qa bona unë, nëse ju pashkë dhe që ju shiva racën tonë, thash prej ashtë. Edhe qa tha Alda më? Ku dy me ikë se pash mamën, nuk e pash më hiq. Të, të, të ka me të ra, pra, 100%. Po ti të rrujnë lesht, rob, se na rrujnë bashkë lesht e pillit, rob. A iket, hec, shot të shika këni ardhë. Ka me të rraf, ma e mem. Hec, ka këni ardhë, ti bandit, mm, mos e të më mu këtu, se si të fol me... Okej. S'ka le pill, s'ka le pill nane mu, a ishte këtu këtu këtu, ke nana ke baba jem, pse vi ke nana baba jem? A jo, A u po? jo, He, jo ai, është femër. ke nana ke Jo. baba jem, më ti. Mos u bë dhe ti si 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 ky, si ke shku ti Gucci te shtëpia. A ne ti ke po gabim ke familja vet. Si shko ti ke ti dhe ke shtëpia? Çfarë ka nana baba jem, o shok? Po jena të shmenum në Alda, të dy. Qa e fajt kina nerë, familja eme, qa fajt ka familja eme? Ju të rruni lesht, a do të shitem unë juve, të dyve? A të kthena unë e Gucci pa me ju dy rob? Ju të rruni lesht. Po, rob të shtëpisë, si po, keni ardhë, po, pra, keni ju, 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 ju pra audiencë jeni më të fortë se une, e kjo. hik. Si keni ardhë, e keni hik, rob, qashtu? Të Po dy. pra, për, për, për audiencë jeni më të fortë. Unë e Amo të Gucci- rruga, Unë, unë pak të që atë më paj tut, unë e Fabian Gucci, se atë më paj, se në koment, se atë më shkrujt. Pak të në shok, ne jena, ne jena në shtëpi tonë, o vlla, rob. Ne, Okej, a do në mina dal, a do a do në mina dal tek e tek, ti deli Alda O unë vlla, e Gucci. tek e tek, po në tek e tek, unë me tek e tek të mbjet, ju, ju një, po mbjet dy tre femna rob të shtëpisë. Bjeri për ballë me jashtë. Po pra dalim me unë e Alda, ti me Gucci. Okej, po dalim, unë e Gucci, po dalim, e shife, kush janë ma gango, ju apo ne? Lëreni, Ma- Ju jeni ma gango, lëreni këtë Normal muhabet. se jena ma gango. për gojore. Normal, jo, për gojore jeni ju. Se ju jeni, ju, ju, ju vini tu më shef, ju vini tu më shef si, si, si majmunat në, në me kapuç, nuk vini me kapuç. Pse vini kapni nanën e babat ju? Pse vini kapni nanën e babat ju? Po vini për ballë, për ballë, për ballë me na rruni, na, na, po kam briskun, na. Mos u nxë, mos u nxë. Po, se rrë, tranquilo. Tranquila sen, se isha të bo shaka. E po tash a deshët ju, ja. Ose rem, po me, me Jo, banditin jo, do ama merresh ne tani. të fut mu më të ma bete. Me banditin do merresh tani. Gucci. Ha? Lërja shoqes banditin se. Po shpun ka me mua, tani ti tani ti, ti do do me pëlqe Gucci, tani do me dal në krah Gucci ti. Kush Kush më ka dalë sot sonte? Ty. E tash ti do me dal zot Gucci për mua. Po se, jo, tash i të mu kujtu dhe mu i ki muhabet. Jo për ty, po shi që i të thonë tash ti. A shi që a thu ti? Qa të thash? Jeni të na thanë se ne, jo ne dy, hajde ty dal, a ju kena dalë o shok, na keni hik, ju keni hik, jo ne. Dolëm ne, o da, unë dola. Se di se kom pak ngjarjen e sotme. Unë e bona, unë e bona teme, që ku kam, kam, kam njës të shtëpisë gjallë, ai dola këtë dera, pse ik o shok, ai, ai e gangu, pse ik për meje? Mos ik o vlla, hajde përballu. Pse më ik, mos më ik ti mu. Po çfarë të tha o Serena, çfarë të tha, për çfarë arsye se unë se di fare. Tash edhe ti Pse për tu eksitohesh? Po, se rrë, tu qëtësu, o, si rrë. Pse pse eksitohesh e Siren pa zotën? Bën Ore, me sa muhabeti po bën tyre, e, sa muhabeti bën tyre. Mirë se në komente tu. Sa muhabeti bën tyre, ti banditi im, çka ke ti? Në rregull, ne në të realitetin, nuk kena tu shajt, nuk as nuk Po kena ti tu ashtu për qofsi qofsi don të më do të keni gjë me Gucci ti thuaj o vlla Gucci, hajde ose du më bën diçka me ty, po du mos na shajnë neve karën, valla, s'kena na O faj. zotni, ti Ore, nuk shko në shtëpi si kalamaj, se mi do të folë nana jeme për atje. Si shkohet në shtëpi e, si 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 fëmijët, kot. Ora, okej, nuk them çam jemi shku kujt të shtëpia. ore. Si shkohet babë se nana, jeni më terezimu. Bëni të fala mamit me çan thënë gjë. Fola paç. Vera, dashuri. Dashuri është saktë. Ej, Tash jo, unë kam realitetin, mos di me rrajt. Mos rrajni, kam inat me rrajt unë. Me rrajt. çfarë ndodhi me ju të dyja, të lutem, çfarë ndodhi me ju? Na të rritme. Se jena nuk e më thotë se jena gangster, po normal më shokë. Këtë komentet tash. Çdo kush është gangster, çdo kush është gangster kur vjen dikush te shtëpia, normale. Më fal, po kishe me ta ty, më fal, ha, një minutë. E lam, as po vajzë. Kishte muhabeti kërkoni e, vjen ajo prej atje, me, si me tarë tash ty dikush ku di unë, me tarë ty te, te, te nana te baba jot tash, kot pa lidhje. Po, e kuptoj. Edhe myllshin derën mu, o shok, myllshin derën mu, prej frikës, tash myllshin derën mu. Unë me live këtu, unë thosha kush është. Myllshin derën mu, ti pse më myll derën mu, o shok. Po s'kan dashur jeta që të zihesh të bësh debat. Edhe mas ajo është nxituar, është keq kuptuar. Po. Nuk po them gjë. Nuk jam të thënë asnjë gjë, jam të thënë realitetin. Nuk jam të thënë asnjë gjë të shtume, asnjë gjë, as jam të rrajt, as jam të bësi sen. Jam të thënë të vërtetën. Po mas edhe ajo ka gabuar, o zemër, unë nxitua. Po me kiqe, po mi thit mama, jam për fiks, pallat, familje, ka kalamaja, ka kush është. Ta kishte bëhet gjë, sepse ne nuk kemi kalamaj. O s'ke pa gjë akoma ti moj motër, thot. Ne nuk kena, ne kena hangër bukën e atij në vajzë. E kuptoj. S'ke pa, thot. Më mirë është të zgjidhë këto muhabete. Po hajde thuj, hajde ti ti banu bashkë me te, hajde se po dalim unë e Gucci thuj në tjerë. Hajde ni. Hajde ni banu, hajde Serena do i do ta atakoj Gucin. Po mirë, hajde. Po bana, ço ti bandit? Merr edhe ata, na hajde ni më shok. Jo, banditi për një muaj do vi, banditi do vi për një muaj. Shumë tha. Po më dhënë tre katër zezak. Më dhënë tre katër zezake t'i paguaj, unë. Ane? T'i paguaj ka 100-200 euro, ane, po rregullona. E, Serena, ç'a po thua tani? Ç'a po flet tani? Ha, një shë Ç'a po flet tani? Po kë e do zezaket? I do për vete, më ja shqiptar. Ore, një minutë më. A Kozak Braçi më ka shajt mu, sa më ka shajt me ti? A më ka shajt 5 vjet? Ja, më s'ka shajt 5 vjet Kozaku, pse e ka 5 vjet ka shajt. Po i thash pra u zura me me Serenën, thotë 5 vjet kur më ka shar Kozaku thot. Po pse vjet më ka po shajt. pse se le, pse se le Kozakun rahat tash? Ku e di se e 5 vjet martu? më ka shajt mu. Po, ja zotëri thash, Braçi. ja thash bandit. Edhe o ja kam thash. ditur Po, mi pse shku nuk ke e le shtëpia rahat Bejes, Kozakun? Okej. o kam ditur mi shku ke shtëpia Beje Braçit, o s'ka ken, nuk ka O ditur. vlla, pse se le, pse se le rahat? Se kam respekt se janë nana, janë bab, nuk kanë faj ato. Çfarë Ore, kanë ato? ore, okej. Pse nuk e le rahat tash Kozakun? Ja Shidash. thash o zemra, ja thash bandit. Vajzë Pse nuk e lë rahat Kozakun? Oj, bën më me na- me familje, rritet vllai Ore, më se mos e do shkoj. ore, çu, okej, tani Rritet a nuk vllai shamo? më, ty merr hak. Po, po. A nuk shamo, a nuk a nuk- a nuk të Ka shajt sa përmend. dush, ka shajt sa dush, ku kam Ore, qenë me pse nuk e le djalin rahat në punë? Ka shajt, ta qi atë si ke dal live si del me OnlyFans i tha. Ta qi, i tha se ne i tha Gucci, ti i tha si të ke Denisin, i tha me video, e gar ti i tha Gucci, pjella për këtu i Ore, tha. pse se leni, pse se leni, pse se leni, pse e shani Kozakun apo për famë? Po pse na ka shajt ai ne, po shok. Ai na ka Po shajt pse ne. e shani si dash, si dash nuk ju sha Kozaku? A më ti, ai prezente ti nona jeme. 5 vjet na ka shajt nonën teme, çka ka prit me bë. Ore, po nuk të sha more, nuk të sha Ku more. janë shqiptarët? Tani ti a do... Ku jeni ju? Ku jeni ju? Me se po na thoni, ha? Ku jeni ju? A kanë shajt me familje? Ora, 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 ora ti zonj, a ta sha mo Kozaku vajzën, nuk ta shan Pse mo. më ja fal unë? Një më thënë komentet, pse më ja fal edhe unë do ta shaj. Unë kam qenë me Ora, do, edhe me ti e burr ke- temin. Unë kam qenë me dashur, edhe po, ti o ke- ti djalë. Ora, Unë unë tash Ora, jam jam liru, më dakord. bandit, unë kam qenë e Tani lidhur me. ti, tani ti do që Kozaku të kthehet të shajnë prap ty. Deri dashur, ai ai i bën këto intriga këtu në TikTok dhe mos më shto gjakush. Ha? Ta kam qit, ta kam bë. A ka- Ja bote, ke marrë gjusi, ta ka qit, ta Shqipëria bote në makinë. Ta ka qit, ta mileti bote. Mëngjes për mëngjes, nona e me ka qajt, s'kan qajt ata tjerët, jo. Se unë nuk qaj, se mu- unë unë s'm del loti ma, se mu mu unë jam fik ka kryt. Po ka qajt i ke nona eme, baba jem. Se për mu, Ja fika krytë dhe. po, jo, mu, mu ma ftoft truni, jo, ta din, tani mirë këto. Vin, mu ma ftoft truni, ta kuptojnë ato se mu... Mirë, ta provojnë. Një sekond, prit, një sekond, do- një sekond dua t'i themi gjë banditit, o bandit. Po nëse martohemi ne të dy, nëse martohemi ne të dy dhe më sh- të shajnë ty nga mua. Thon ke marrë atë, e ke marrë, çfarë do Unë bësh unë i ti? pari ta shajnë aty. Çfarë do bësh? Atë kiqin të them o bandit. Po çka ka me bën, do të me të lënë edhe unë, si e ka lënë, si e ka lënë Serena në Serena. të vërtetën. Po s'flasin vërtetën pra. Që s'e kam dyshu kur i fjalë keqe. Unë do ta marr burrin që nuk njihet, nuk merret me TikTok, kështu që. O merre gangster, o merre legend. Jo, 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 nuk e marr burrin unë që merret me TikTok, o zemra. Unë ta marr Po një qivje ka e, merre gangster. E, Ora, ta, Se mos tani, kujtoj tani, njeri me atë tani, me- tani, tani ty të ka nda Kozaku, tha ka, ka, ka burri, ha? Po, Pse të ka nda Kozaku? po unë s'kam ditë mi shku ke nona ke baba ti, të shkon unë atje? O, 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 Allah, Ha, ha, Ai ai ishte gru, jo burr, nëse dhe kujt burr. po, gru, tamam gru. Mirë të të Fabi, gru ka ke. Okej, shumë bukur tani. Tani ti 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 e ke bën publike ku ke qenë me Kozakun. Tash sa faja ti. Si se faja ti? Nuk është faj ti. Ai tu shajt, tu shajt ke, ke nona ke baba jem? Dashuri S'ka mujt, s'ka ka mujt. Që i do thonë, për zotin. Cili është plani jot? Plani jem, të futi driga që të të bëmë, me mu pra sy mos më dalin, rëp kaq. Se mu ma fik, ja kam thonë edhe i herë. Mos të kruhen me mu. Ke nona ke baba jem s'kan punë këto. Se ka të muani Kozaku lenjën punë vetë, se që ka të muani. O ti Nisi isha si ka Kozaku. O ti, Ti isha- o tash i fal, ti isha- ha? Edhe, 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 edhe fëmijët që janë moshatarët me, me vllajin tem, edhe kanë bërë sherre, nuk ka shku kush ke nona, ke baba. Si që, tash i themi realitetin, ha? Janë kalamaj 16 vjeça, e për zotë s'ka shku më bandit kush na je, as ke nona, as ke baba, Jo, as ka ose, shku. për, për, për të Miro Serena Kozaku, masa ajo bëri gabim o shpirt. A Masa gjun gjuhë, se ose- ose- Masa ajo Ore në bëri rregull. masa Po, bëri gabim, nesër e mendon çfarë gabimi ka bërë. Gjoqik, po që puna Po. ke problem me Kozakun, hyu nesër, e s'te përmen Kozaku sot Po, e mo vlla, dhe unë këtë i thash, që ta sqaroj. Nuk e ka përmend më Jo, jo, të Kozaku. hyu të Kozaku, se s'te përmen ma, pas gjithë s'do ta përmenish ma. Jo, jo, se ka shë, o, ko, me, o, ko, ke, jena tash dy ditë me mi këtë mohabet në tre. Po, mi vuj, ka pak. Ora kjo që dan ka ka gjet Gucci tash si sha Kozakun edhe kjo që na do o Fabi më burr. Kjo do me shajt, a se kupton ti. Si të ma ha, ha, kun pro tem, më ti. Ore, e kam këtu, unë më lefër, ti prap ti. Gruna, e do ka grun qeta, e po ma le vajtë me qeta e me burr. Po, ky, e do ka grun qeta e aty. Ti po më thotë i dashur me një Bravo, bravo. Që sa shkon, edhe mami jot, hakmarr se ka e paske edhe mamin. S'ka ka vajtë me qeta e me burr. Vera është zemra ime. Vera hakme, Vera hakmarrse. Matja. O ki që të martohesh me bandin dhe në që të bërë. Unë do martohem me banditin tim, ja hëngsha syrin sa i mirë është. Bandit dhe të pashaj grujnë për ditë. Po shajere. Po shajere me jetë. Që thënë komentin, pse ku, qa, kush është ai Lungo? Ku është? Nuk është o jetë, nuk është në live Gucci, nuk është fare, nuk gjindet. Po pse s'martohesh me Farin o kiçe, se ka e ke në Shqipëri. Fare e fola unë, Fari është shumë i mirë. Do ta takoj një ditë dhe do ta puth për faqe. Ka shmon e ja, respekt e vëlla. Ora, po merre Farin në martesë, se më hutua, ke pas një ka, ka dalë ka burgu i, i, i hutum. Jo, zemra jo, nuk uh, merrem me TikTok. Një që pata unë ndava, kështu që merrem me tjetër. Mushe, bandit, mushe. Me bandit ma Bandit për ne, kur të martohemi, i qipshanon. Këtë që të Është i Lungo në dritare. Ora, më mirë single, është isha jetë po Sirena single, vëlla, ja shin motin, veç kënaqet. Po do i vi momenti dhe Serena do martohet dhe mua tjetër tjetër. Dhe vi moment, da, hajde, Sirena. Po të erdha hajmë. O zemër, ne nuk kemi për të marrë një burrë ë, të famshëm, unë për vete flas. Unë dua një njeri që nuk merret me rrjetet sociale fare herë. Live që janë këtu absolut. Ore, mi me, i mash, mi me mund të marrësh dekën tonë, a kupton? Që të kupton. O çon, po pse pse- me çfarë merresh me jetën ti Sirena? Sa me të pyetrat. Se jam jam shumë i Marrësh një fiksuar. person që të kuptojnë, ai të kup, nuk mund të marrësh një person që Po. O, Si- o Sirena, anxhore, me çfarë me çfarë merresh ti Sirena? marrësh një person. Unë Kurse unë e du një gru, po nuk që kur më kërvat nuk e marrë. kam E, po ne kam thonë, Vroj po gjej tipi tipin, a kupton? Mund gjej tipi tipin, nuk mund, a kupton, nuk është Ti e bandit që nuk mund marr, nuk mund të marr, shik Jo, unë. po s'ke shas në gravata na qeta, s'ka çfarë duhet. Bravo, në ti që Unë kam, unë kam OnlyFans më. A ke OnlyFans, e çfarë shet aty ti? Bicikleta, motora, komandare, Bën 200 euro në natë, 300, 500. by, Edhe si munda me hiun tash te OnlyFans me të pa? byrek me gjizë, byrek pa gjizë. O Fabi më na kujtë byrek. Ta vajt më. Ose e gocë bobës, faleminderit. Ore, qa shet, qa shet edhe herë, ta dim. Byrek pra, Unë shes video më nuk do, që s'më kërkojnë, Tregoj por në kiqin. Jona. Byrek, Jo, s'ka më E, e sa lek për shembull unë mundna me blej video nudo? Por se deri në 200 është maksi, maksimumi aty. duhet mu futi herë atje mu bë kollovar i rregull. Aha, do të më bë korë dovarën Do fillim. të Bravo. futesh ma, me abone, do të futesh me abone. Bravo. Duhet mu bë kollovar me dokumente, jo pa dokumente. Pas të më lek. Edhe të futin avash avash. Një të tërgën gishtin, pastaj të tërgën kamën. Pastaj Tash i bandit, pastaj bandit, me këtë do lidhem unë? Brënin. Ti me Gucci, me kë do lidhesh? Tash si, tash me këtë do lidhem unë, o do jetë, o do jetë tamam gongo ose mos ka ma me mua. Si puna e Arionit e Kozakut nuk ka shans me mu marrë. Arioni. Nuk ka shans ma ata gra të marrën për gra. Ata janë si gra, mi thot Fabi, jo me. Po ku me zë kur mu martuar. Pse janë, pse janë si gratë? Edhe me klevin ke kry marrëdhënie të seksuale, ha? Ke kry marrëdhënie? A ke kry marrëdhënie? Klevin, po me, po, po, Kry marrëdhënie seksuale me ta. po, po, më që kena bërë se po aty, si. Do me thonë me klevjen, me kozakun, me këtë tjetër, me, me stresin. Po, po i kam, i kam provu këto, unë, ha, krejt. Po Unë e kam pas kështu, një minut, unë e kam pas i joke shumë, që unë e kam pas momentin, fiksimin, a kupto. Më ka fiksimi edhe e provoj edhe kaq, edhe a din. Okej, Pastaj, po noizin, po noizin. po, unë e kam pas, kam pas pas. Edhe me noizin ke kry marrëdhënie seksuale. Si po flet ky. Ne nëse do gatrosh, I do pasa, gatrosh i me pasa, i noizin. pasa shi këtë qenë. Qenë, qenë, qenë. Se kap majet. Normal që kam kap majt, ka herë. No, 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 I love you. Jo, s'ka shumë mora vesh atë ti me noizin atë tonë. Tash e more vesh ti. Tani atë ka lënë ata ty, ai ke lënë ti ata. Çdo të njëri koment, vetëm tu i thot vetëm, Shok ti që komentoj, vali ka bërë vesh llak. e thot njëri koment. A lom shkruan ai vali aty. E ka shumë një atë nusën vali ka leonë edhe. A la ka S'u kam pa më atë, ku është ajo? S'u Aja, kam pa më atë. aja, komplimente për atë, për atë gruan e valit. Si e ka emrin ajo? Anita. A shumë e bukur atë, e kam shumë qef. Edhe Anita, edhe Anita është piper. Kush të bani llapën? Ore, ç'a thua? Kush të bani llapën? Vali apo një? Kosa klapisti. Po pse Serena, sa herë që i kam thënë sa herë i kam thënë Stresi. Kozakut unë live, sa herë i kam thënë Po se Kozakut po pse live. më shpon e stare, me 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 e Stresi, bashkë një stresi. lirë. Me moreni. Edhe çka ka bën aty? A di që thot njëri e vendit, thot njëri koment thuj, thot vetëm ty sa lej, thot sa sa poshtër janë. S'ka nevojë më ma lanë ti mua, se më më Janë poshtër. Unë s'm ka s'm ka ta lypi. E, ja, gjen. Pse? Tash vesh peshen pederast ose ma lyp murë. Se edhe kiqa ma ka lyp. Edhe kiqa ma ka lyp murë. Po tani e vëlla tash ti ti bir si ke ti e ka edhe kiçë rëp. Ha. Edhe kjo, e, ja pa tash, po dy minutë tash, ti, një minutë. Tash mu edhe kiqa ma ka lyp, si bie kjo punë tash? Pse ç'a duket vetja aty bre? Që më duket vetja mu, unë jam mis më zemra. Sa mis je ti? Mis Shqipëria. O sa mis Shqipëria se ti i kom ulë në gojë e marru punën e ta në papshin. Ashtu, a? E, po, mirë, unë jam Serena Sula, ti pa leke ke ulë. Unë sulem, unë nuk ulem ashtu si vinon tjerët. Unë as nuk ulem për lek, unë ulem për qef pillit, më pëlqen, mirë s'më pëlqen, nuk ulem unë. Je hapo për ti. Ha. Unë shumë goja, unë mu ma mërmenja se kiqa e ka më të bukur, se tanë. Mm, ashtu, a? A provoj mirë? Me, me pëlqim ajo zhan. Një, një minutë, se nuk du më, se është kiqa këtu tash. Se nuk jena pajtu unë e kiqa, po du m'ja kthy kiqa, e, një minutë. A bë tash ti rrapën atë. Si pretendon ti tash se çka kjo më mirë se unë kur unë kam qi këtë estradën në tash, si bie kjo punë? Ore, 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 ti je dirty. E ngjo mu, ti je Unë dirty. fitoj, shike. unë fitoj me debat me ty. jo. Ore, okej, ti je dirty, po them Unë dhe, ti je fitoj me dirty. debat me ty. Bablok, unë Ore, fitoj me okej, a do debat më tregosh? A, a do më lesh të marosh? Ha. Qa dha ti pasi ti i ke shi edhe ki qa i ishin me desht. Kush, po si ka, ka Feron? Ore me tëna e me i nxanë kjo. Noizin. Puti. O, të të Mos të më pirë sa Fabio këtu, s'du me përmeni emra se më tha Fabio. Mos mos më bë të përmeni emra të tjerë. Te jam e shëmtuar unë bandit? Mos më bë me përmeni emra Po të tjerë. jo pra. Unë jam e shëmtuar? Jo më jo si Më shpirt, shkatrova jo më mirë. princeshë të njëri lot. O Terena Fabio, jam e çfarë shëmtuar unë? nuk kam punë me ty, kam punë me banditin një minut. O Fabio, çfarë menimi ke ti? Për qa? Çfarë menimi ke ti për këtë mo- për këtë që tha banditi? Çani Se nuk e ka, nuk, nuk e ka me kiqen ky, po e ka me mu, po do me hedh me kuj, sa kiqe këtu tash dhe s'pasha me se s'ka ka me përmend. He. Ti e di se unë s'e kam pa kur më ty, ty, tu që më të mund të më Mhm. O zotni, em të thanë, çfarë menimi ke, ke si Po, të thanë që zotnia, unë s'e kam pa ty më ty, ty, fare kur asnjëherë. Kështu që, Si s'm ke pa ma ty? Ore, one, për një natë, për një, për një natë, normal që do të kisha Ora. kaluar. E kum po, më. Çe? pra, unë që enën, A i kum po? Çe? unë që, rre, rre, që rri mirë, rri mirë, Ha. rre, se jam në këta të, të djekmi tu. A jeni tu po? Ore, jeni të fol për bukuri këtu për pamje, nuk jeni të fol për djegje këtu. Jeni të fol për pamje. Ore, unë të kam respektu si vajzë, të du si vajzë, kaq, kur nuk të kam pa për gjëra të tjera. Shumë bukur, bravo na qeta. Për mua ti e Jeni djeg të me fol për për, për pamje, për pamje më. Për mua, e di si të shokun ty ose Regj. Ha. Si e djeg me përkar. Ashtu, ha? Fabian, Fabian e Po ke. pse, normal, o do, o, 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 o do shihem unë, kush do shihet me bandit? O, o, Izet, o. E ja, bën kilometra se i, i, vetëm i Ha? jetë do jetash. Pili, O, po pili do hapet e burr. Si e vi, edhe pa morë vizë do të hapet do të shihet me tjetër mas martese. Ora, a ke shiju, a e, okay, ata bëj pyetje publike shtu, do të më tregot vërtetën. Hmm. What's your body count? Po ti count jem, nuk e di. Ah. Se, nuk e di. Se moj men. Plus 100? Nuk e moj men. Plus 100. E hup do më thënë. Ja, më ka hup numër, nuk e maj men. unë. Po pyete pak mami, a shkajnore për ty? Mami jem shumë kënaqur për mama, e kënaqur ti për mua. A je kënaqur për mua ti? E, jam për mami. Valla, Janë të uqi zhurë se për mami jem. o, o Mirë, bandit, se enën unë e njoh pa i ba 18 vjeç. Edhe kam fol me nanën e vet, me babën e vet. Do me thënë, kam pas ndonjë dikur. Po mami, po mami jet, po mami jet, a ka Edhe dalë në unë se stradë edhe qështu? se kam pa kur si enën ma ma qyt për për për, për krye të robëve, për një thash, mos Ore, pyete pak mamin tat, a ka dalë me mami jet në stradë qështu? s'kam unë mos për sirenën, nuk e- Mirë, po fiks, po do ti të do live me ne. Do ti çaj bjen ti. Ore, okej, më më ka pyes, edhe mami jet ka kalu të njëjtën karrierë si ti? O vajzë, o djalë ti që dili live aty, qa, qa pistar je ti? Jo, edhe unë jam, edhe unë jam, edhe unë jam kështu dora ju jam edhe unë, unë vetëm me shi kam qef. Jo që je live ish me to, dhe më që i bje që je, je dhe ti, ti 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 dhe. E i ti më shkoj. Po po, i tillë jam edhe unë, nuk më maj. Unë edhe unë jam komplet vetëm që jam maskull, vetëm shtypi. A, nuk e se të shtym, Dhe edhe unë e kam edhe unë e kam harru numrin, si Serena, edhe unë e kam harru numrin sa copa. Çdo kush e ka qefin e vet o jetë. Çdo kush e ka dëshirën e vet. Mi me lene të pyesin, pyesin, s'ka gjë. Pyet, pyet ç'a dush, mos e rruaj. Hmm. Bandit. Pyet se Po kam. çfarë paragjykime është sa të bërë? Ke le e plakë, kam sa turp. Bandit, pyet se kon tash. Ka Tu kam ka edhe respekt. femra më keq. Si the? Ka femra dhe më bushtra, më bundra, më të këqija. Ora, ka, nuk ora unë s'm ka thënë me bushtra, kjo është një Sirena është e hapme, bravo i qoftë, ti jap dorën për çdo. Prandaj pra po Bravo i them. qoftë. Tu e ras ja respektoj për Zotin, ja Po më rak respektoj. se janë ato që nuk e që hiqen që të njershme, po namin e zjebën. Ka edhe, një sekond, ka bundra këtu në TikTok ku duhet i përmend emri që ka punu e sport, çfarë sport, ka punu në rrugë dhe vina bën kështu si par pliri këtu në TikTok. Mos përmend emrin. Bravo, bravo, kiqe, por është e vërtetë. Dalin kështu na Do me thë, do me thonë, do me thonë nuk për shembull ë, babja nuk e ka problem për shembull që i bë këtë gjëna publike Siren. Fare. Mi në komente, ti si të përmend familjen aty, pse do të pyetet për fa ke familja? Ora, okej, veç bën ai pyetje, tani ti thuj mos pyet më unë kës më. Po s'keme se dhe më nëna ajo s'është më me ty, që rrinë që e thënë edhe në live je. A e po të gjë se e në të Se, gjonja, dhe rëmi Shkë rracën që vetë që me ta shi fisin. Apo të shasë një përmë së është të noqër, një zëllë dhe drejtimi. Jo botëshi. Në 2025. Vajzën e ke, e ke super seksi ti, së nej, së nej dyshim. Jo, se ne pa gjykohem. Po është, po se na për këto pak zotin, jo këto që është, bukuria që. Po me që, me që rëndish të pa, ja fusim ne na dalim për shef. Pa hajde, Mëse, jo mëse, Me që rëndish nu. A ti që është në për live ka herë, na jo, ma të shkofë. Dhe Të bëmë nga sirenu ti me, ti me kiqe. Ora, dalim unë e ti, unë e ti, ose e kiqa, dalim treshe. Po. A, a pranoni? Unë të dua vetëm për vete, Serena nuk e di çfarë do ja, të. ja, se, këtë, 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 këtë pyetje ja voni tjetër kujt kjo. Ha qa jeti. A bandit që të Këtë, e, një minutë, një minutë, këtë pyetje, kiqe, ja ka bo tjetër kujt, ro. Kush? Ku ja kam ba? Ti, kiqe, ja ke bo tjetër kujt këtë pyetje. Kujt? Këtë punën e treshës? Me që e dhe Ai mend vallai se A, s'mon men. nuk e di. Mon men mirë ti. Kujt i kam thënë? E, një- e? Një minutë më. Kujt i kam thënë? Kujt i kam thënë? Ti për treshe? Po Ti, a, ti. Për treshe, për mu, unë e ti, e di mirë se kujt i ke thënë. Gucci ti ke thënë, ro. Të bo kot këtu. O, ik se s'du më, stop më. Gucci, jo re, jo. Jo re, jo, po isha i ditë me Gucci-n unë edhe Gucci, Gucci ti e di që bën si buk me vete, e di si sjell Gucci. Po, po. A? Serena do vete Gucci, e di ti? Po, plas, Vajz, ti se, ai tha jo, tha. Po Gucci as ti as Mirë, mirë, mos e shaj, në rregull, mos mirë, mos shaj, mos shaj ti. Mirë. I kam arë mu shi me Gucci, në? Je kush re? Filloj. Kjo e bën Kjo e boni pyetje, kjo e boni pyetje, kiqe. I tha po mirë, tha okay, tha me që me që s'pranon mu, tha, apo vi tha se ti me Serenën, ti tha shkoni mirë, tha, hajde tha, vi dhe unë me ju tresha, që të tha, me tash pse me më unë kot. Ik më i tha, ti që të thonë, ti tha, ti ke lujt mençi, tha. Jo, një sekond. Unë me dy meshkuj që me dy meshkuj që do do shkoja në TikTok, e them hapur edhe do vazhdoj të do është vetëm banditi dhe Pa, Olta. pa. Shi si e ndro tash. Shi shi si e ndro tash. Qa deklaratë. Jo, Jo, bën- po thot vërtetën, s'po më mshefet. Kjo Jo, jo, kiqa po po dhe që më thonë po. vërtetën se. O e ti, o e tha mor, a e tha mor, ha mor se unë Po, isha. bë shaka e kjere. Le qa thot, ku e ka se Mirë më mirë tash se shaka do bëni se ta ti mos, edhe mos e si se kurrë. Shi që ishin koment. Po e tha, e tha. E tha. ro. Si buk me vete, akoma me Gucci. Ja i provoj ti do më thush kiçe këtë të drejtë. Gucci në zë gjumi sipër. Shon. Se shon e vojz, mos e ka shon. I pashë, mam, një të do mirë. Ja, i pashë, Sa mam. mirë ka një, te ke një. Tash ti nuk mund ta shash për pamje. Nuk ka të shajtë, si po. Serena, shko bëje me Gucci dhe do më thush kiça atë zinde gjumi sipër, I zinde. po, e lam, e lam, se se më thonë qa, po ne të thonë personale, e bën se bëna puna shumë du, e bën me banditin, e bën me Fabin, e bën me ajo punë e Jo, din. jo, zemra, unë kam banditin dhe nuk e lë banditin. Tashi, unë nuk kam të thënë gjë, unë thash ti e ke thënë atë pyetje, tashi ti mos e më ha këtu. E, ka, e kam thënë, po po them që ti provoje Gucci dhe na thuaj që Gucci është si buk me vete. Ja, ja, ti the, me qenë se mu the ti, nuk a tha kështu? Me qenë se mu tha Këtë kisha, po tha, thot mirë me mu. Kiqa, provoje edhe më trego. Ure, gjene më provu me të me ju, po. Unë të tha se kisha, tha ishte më Fabi, tha, tha, po mirë, tha, po ashtu, tha, ok, tha, na bëjmë tre shumë në ti Serena, tha, a e, po, e, tha, që do tha ndihmoj, tha. Po bëra shaka, më shpirti. E, shaka, e, shaka, shaka e gjysma vërtetës. Pa o shpirti im, nuk merrem mu me Gucci se Gucci nuk është në tipin tim. Në tipin Ti tim shko, është ti shko ke Dionisi, ti ke Dionis Vivin, harrova unë. po pse ma përmend? Dionisi beqar është bandit, unë s'e kuptoj. Kiqa do bad boy. më. Po çfarë ma përmend? Po ti se kontë kisha do bad boy thot njoni. Po kjo të thon pa nuk i përball o bandit, kjo tha nuk i përballoj dot ta bad boy sot tha. Ti pasi puna ju, i tha unë nuk i përballoj dot. Ti më the. Jo, zemra, e kishin, e kish, e kisha mendimi që unë nuk përshtatem dot me tipin e Gucci-t. Unë dua një tip si banditi të Olsa Kari. Këta më përshtatet. Ti të përshtatet tipi i Gucci-t. Unë nuk mund të rri dot me një njeri që është aq i qetë. Nuk e duroj dot. Më masaro vetëm kur rri që E kupton? Ti gjen Po ti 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 na bone namin ti the është qirsi jeme, a burri jem, a ne këte, edhe pa pa dy dish ti bone namin e gru. Ja, mos më thuaj që sheh kot pa ditë. Mos më fut xhep thot. Jo, jo, hec aty do të fus xhep. E, e, e shkreta, e shkreta Sereni, i shko, i shko, i shko, o, çuna, i shko Po, Gucci bandit. Sereni te shtëpia, Serena shkret bëhet gati me bon seks, Gucci vazhdo la pjatat. O ba, o ba, më për të la pjatat po t'i la mirë ai se. Gjë, gjë, gjë. E Serena Mirë, mirë. shkret ka lajët. A e shohim ai la pjatat me mua aty ajo mane. A do e shohim ro. Do e shohim këtë do jena ro. Ai la pjatat me mua ajo. Serena, Ma si Serena, marrën pjatat, o, fa, Fabio, ma si marrën pjatat, Serena thot marroj ta shko. Po, mo, po, jo. Shi, shko la banjën. Po, po, mirë, mirë, e shohim. E shohim. Po mirë, e kapi unë atë, s'ka nevojë me mu. S'ka nevojë ka. Moj, po si punon, moj, nuk i punon, moj, se kjo do të ja them është i qarë. Neve themi si punon kjo prapë. Po ka, ka e more ti se si, ka, ka i qove këto mend, ka, ka i... O zemra, unë i shoh njerëzit, i shoh sa të aftë janë, nuk E ka shoh ti, ti, ti tash e shef ma mirë sa unë, a? E di, e di kiqa, kiqa për zotin është i farë mafioze. Ej, dëgjoj një sekond. Kjo tash e kupton ma mirë sa unë. Dëgjoj një sekond. Serena Ku te do shkosh ti sa? krevati. Të Një të po lutem. mirë, po mi punu, ku do shkosh ti, oj vajzë, ku do shkosh ti? Një sekond, të lutem. Okej, ma që me që kena hynë të... Serena te krevati Gucci, no way. E kupton ti atë që Ore, se ka më mirë, no way. mi punu, më fal, e, mi punu ku do shkosh, janë të po tang të vedala. Mi punu ku do shkosh ti me këto fjalë që ke Nuk i thënë. punon, ja. Lutem, Lidhe me bas. një Po minut, mirë, mirë, ha. një minut, o Seren. Nga gjithë të stradës, atë kanë bon se cili prej tyre të kanë prish si femër kur ke bon seks me ta apo jo? Po Thuj s'më drejtën. ka Tani është aq aq aq. Po zemra ime si të vish ti te dashnori ime ose dikush tjetër si më pretendon ti të bëhem. Po pse veç unë shkosh atje, ai më atë 10-15 veta më, që të thonë ti? Edhe 15 vajza më. Ka lekun, ai sa lek i mora atë? Sa mil. Sa pun, nuk ka pun lekë më se kanë shkulli super emrit, prish për vera vëmendje tjera, ta kupto. Atë a ka dhënë lek, a ka dhënë lek? Një më se kështu djali i mirë, ha, nuk e di keq, e kupto. A ka dhënë Unë lek? thosë se nuk jam njeri që kam shku për lekë kështu më, unë kam shku më shumë për qef, më shumë nga dini. Çfarë rrac qiri ko ka dhënë ajo? Unë kam shku për qef më burra, kupto, hajt, a, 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 a din, si shok, shok, e, TikToku, Instagrami, a kupto, hajt, jena taku. Ai ai merr Janë shtëpi boll. Ai për zo, ai boll burr zotëri është me malon herë atë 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 vajzën, si e ka emrin? Si ai drejt, është e formati. Si e ka emrin ajo ajo vajza? Anita. Ara me malon një natë Anitën je je E djalë mos king. Anita ka ik, ka ik Zvicër e burr. A bukuroshe, gjitha e femër. Nuk ka djali keq, bani, jo. Jo, Jo, me ta me nuk me me malon një natë Anitën jo, djalë i mirë. Jo, Jo, për burrë, zotin, gru, nuk jam qi, për zotin. E ka zemrën e madhe, besoj. Burrë gru janë të mirë ato, për zotin, nuk jam qi. Duket djalë, kavalier. Jo mërë, dhe e vajza, më tipe është. Si sa thotë Jo, jo, Del djalë, zote, mund ka dalë zote e vajza, për zotin. Ti Serena, ti Serena po të vinte dikush Arioni jot, si do ndihesh ti? Po ti fisa Arionin e kam majt une. Po ja të vinte një ashtu. Po vajzë, e kam, e kam majt Arionin, nuk kam majt Arionin mu me bukë, ti. e Me Po ai shpinë. po ai a, a ka qenë bythshim ai burri jot. Arioni më ka majt, e, më ka majt, e kam majt unë atë. Po Ario Ar, Ar, Arione e shishe mbyth ti apo jo? Ua bollo budalla. Ç'i i thua? Si bythshim, si rri unë mi bythshim, që të thonë. Nuk ka qenë bythshim ai. Si rri unë mi bythshim, a duke mund të rri mi bythshim? A mos e ksh- ti ta dukesh edhe lesbike, ti dukesh në traun. Si më duke mund të rri unë mi bythshim.